Sara Hoxha ka konfirmuar krizën në lidhjen e saj me reperilet Vipula, duke folur për Ronaldo në premierën e filmit Peserio, ajo fillimisht hezitoi të përgjigjej duke i kërkuar gazetarit të mos i jap shumë gojës. Pastaj tha se bashkë me Ledrin do të bëjnë një sqarim publik kur të jenë gati.